Atëherë do të më zhënë më për edhe më shumë, tash që na tu pa prap projektin për me ban. 2004 të thënë, kështu rruga ka qenë me gorë. Po, 2004 s'kam kanë këtu, s'kam kanë atje, por ka kërë pak ma, jo është shumë natural, sa ka 2 metër marë, janë ba pak disa punime, kështu, por jo është gjithmonë, do më thënë, që është dhe 91, dhe lanë ka kanë pak natural. Do më thënë, Shem Lashi, ka kanë i pejri Sebastis. Sebastis është që është si për Kalaja Sebastis. Kalaja, të që ka të tiju, sigurisht, pa dhje si athirë në atë kohë Sebastis, Sebastis më këtë tiri zonë shumë e male këtu, por e dinë Shem Lashi në fillimet e shekullit 4, a zanë të shpela këtu, si ma zhjitha gjasave, a më është të mërterizu në Durrës. E ortodoksi, sot atë jashtë katedralja e Shem Lashit, e trupi ti ka kënë në Draq, si thiret, jo, është këtu që dhe Draq atje. Edhe Draq thiret ka fshoha? Po, është fshoha atje që ka kënë trupi ti në aty. Edhe ka kënë vori ti deri në edhe në kodë komunizit që ka kënë bandi edhe një kahi ti jetë. Shem Lashi ka kënë një peshë një Sebastis, e sigur është atë kohë kur ka kënë një martirë që në e jetën, ku ka jetu martirë që kanë ban njerëzit, kanë ardhë, edhe kanë fanuratë aty. Kanë ardhë, kanë fanuratë. Që ka nëllë, aty ku u thotë orat, fillot një pelegrinaj, një vogël, një bukur, një parmërit. Pra, kjo pelegrinaj të kishë tu, më dhe në qështë shekullën e 4-të. Një vazhde kishë Shem Lashi. Por, që ka nëllë, janë dy Shem Lasha, cilat bisedot për dy Shem Lasha. Shem Lashi Armenis e Shem Lashi Albanis, edhin. Por, a shumë e bukur se Konstantin Qeqovi, famë shpja që ka shku kanonin, që ka vra në... ka vore në zëm. Zëmit hasë, edhe Shtefën Gjeqovi. Po, Shtefën Gjeqovi, pra, kështë në Shtefën Gjeqovi, që kanë prej e nevit, a që ka ma kanonë, e ka ma një sëtim shumë të mirë në lidhëm e këtë. Edhe në Dubrovnik janë kënë disë dy rrujma, si të kanë thënë, njën e vjen prej Armenije, të tjetër e vjen prej Shqipnije, dhe dhe. Shem Lashi, a i thotë shumë kjarë që Shem Lashi, i peshk dhe martirë, ashtë kënë se paset Shqipnis. Kurse i par, i Shem Lashi, martir, është kanë i Armenis. Si ka mujt me lëviz trupi tjetër, me nëse kanë shekullin 9-10, në atje, por edhe atje është pak e si ka trupi Shem Lashit, është shumë e në Dubrovnik. Por me nëte një gjatë tjetër, një gjatë tjetër që është pak legend, kjo, nuk është gjatë, nuk ka kur një parë bazët historike, se Gjergj Kastrioti ka pas, Gjergj Kastrioti ka pas, kur ka ditë Kalare Sebastis, ka pas mjeshtër prej Dubrovnikut. E më fali, Kalane Kepi Trodorit, që është po aty afer, ku është katolin Draq, që është vazhdojnë aty me kënë, është edhe kisha që modi që kështë e ka lanë fretenve, e ka nërtu fretenve asaj ko. Aty ka përveban Kalane pushimore të vetën, a i që ka ba, a i ka thirë mjeshtër prej Dubrovnikut. Po me himet turqve duket nërë periud që kanë banat, e kanë ditë që kanë ollë, edhe kanë hi, e kanë marë, trupin e tine kanë qumë të bërë. E ka e marë, për mos me nga më shkatë të turës. Se ta e ka ditë se është që ka me vlerë. Pra kështu menohet. Por këtu në rëndë devocioni, prej të shtanohu, prej Shem Lashin pari, të shtanohu, të shtanohu shekullin e 14. Ku këtu në shekullin 14 të vinë fretë, Francesca Qena. Edhe me vete, legenda thotë se si edhe me vete një trupore që shtanohu, e cina është e vogël 90 cm, i prej saj fillon devocion e shtanohet, filma zdekje e shtanohet, mrapan kështë e mani famë, mdojnë edhe veç shtanohet, kështë e mani famë botnore. Që ka nëllë atër mrapan? Fillon devocion e shtanohet. Një farë kohet ka këndë edhe kisha e zojës. Edhe na e thome shugurume, të kësa grade, në kohet e Turku, tanë Shqipni, veç ka këndë shugurume. Asi kishë tjetër, pëse edhe vetë Turqit kanë pas respekt, edhe vetë Turqit kanë pas respekt nga i kësaj kishet. Pse edhe sot vinë shumë besimeve. Po. Tana besime vinë sot në këtë vend. Gjithë vinë. Dikon 1 milion peligrenash vinë do. 2 milion kaloj në besi. 2 kaloj. Kaloj 1 milion në vitë. Vesh një të marë, vesh të marë 12-13 qeshori, kje 700.000 që kaloj në to. Gjdo fejë? Gjdo besime. Gjdo besime. Gjdo besime. Adin, të imaginojt e shka ta në vitin, të më thajmë, paru augushtë, paru 13 marë që kaloj ka 60.000-70.000 vetë në ditë. Në 13 marë dhe arrojti sa mund kaloj në vitë, mos arrin prap verën që kalojnë së pakti këtu me gjdo pelegrin ose gjdo refugjat që vjen apo Kosovara, Shqiptar, gjithë kalojnë kësajte
po një mënyrë tjetër. Do të thonë Dubrovnikun është vetëm trupi është i tij na. Po, trupi i tij është atje. Por ka kanë edhe krahi i shëmblashit në atje është bisedua. Dhe janë të thonë prapa atje është, nuk e di, nuk e kam hyrë te studimi. Me vebile kam pasur një tash kuon ka kanë një emision me herët për këtë bentum. Ka kanë tre gjëra krat ka kanë. Apo ka kanë tre gjëra krat. Pse, fusin, pse është devocionisht të njëllë? Duke së ratë kohë, ka kanë pak nërthoj za politikë, po i thomë, se këj vena është da mes neshë ortodoxëve, pravoslavle. Se Shem Lashin, sot katedralja Shem Lashit, është ortodoxëve në Durës. Ata ka katedralja Shem Lashin në Durës. E kanë ortodox. E duke të ta për me mujt, me venus, për vete, ka në putë devocionisht të njëllë, në tukit fredet. E shtë njëllë ka një kishtë katolike. Duket se aty ka kanë pak atje. Këtë, po thomë, nërthojza, këtë politikë, frendi ka lujtë deri, shekullën e kalume, dhe 1933 ishën e deri atje, e përvenen që kanë pak asane jasknej, manastire bedektine, atërë marrën prej, shpesherë prej serve, atërë marrën prej serve prapë, atërë ka fu të vëcjone shtanaut. E të fu të vëcjone shtanaut, ka armenohet, herë me gjithmoni ka armë bule, se këtu është e kishtë katolika dhe kaqë. A duket se dhe këtu në për ju, mos e tu ka pas për të kisha dira. Ba me hitu ka kanë për shumë si pra është kisha shëtë jetë, adhe është në prenes, dhe bënisht, ja kanë i pejshvi. Për ta kanë kisha kërët? Këtë kisha kanë për rëtë. Këtë kisha kanë për rëtë. Bile ka kanë në shkolla, e shkolla të e pare, që në Shqipe. Të mele të alo, edhe janë to. Pa po edhe të mele të rëzullume, për edhe të mele. Manej, atje mrapan, mas kësaj, janë edhe shumë kësëm. Ka kanë në shkolla, shkolla të e pare, që në Shqipe. 1630, si jo kanë i pejshë, rezidentin e pejshë, por pse pikisht këtu, dhe me thanë se kur vitë fërtit të në këtë majlën, këtë brengi që s'ka pas shpije, s'kur gjë, ha, tu ka gjithë një farë peligrinarëve, ta vinë të ata. Vinë për me ezanë këtë vend, duke se kanë pak e ndarme, kanë pak e... Ja, shumë, e mderi, se bashkë në kemë në interesë. E mderi, shumë. Pa, po, dhe me thanë ashtë atë, vinë të ashtë prej të